Më madhë njeve shumë turë me fjalimin që të ka bërë Gazbardhi, po unë duat daj vetëm pak sekonda me ty që ky presidenti që ti mbron, ty nuk të njef as për surrat, as për emër, as për deputet, as për dresh, as për shejtan dhe për as i gjë. Dhe duke dalë këtu pa shqiptarve, duke mbrojt i lirë metën, nuk bën gjë tjetër, vetë se nga tregon gjithë dhe ne, që pas kemi pas fatkejcin të punonim me një grup. Ilir Meta është personazhi politik që ka marrë gjithë shka vëndit tonë, gjithë shka i ka dhënë Shqipëria Ilir Metës. I ka dhënë dhe ty për kusur. Nuk ka ngel gjë tjetër vetë se të marrë koncensionin e fundit, dhe ky koncension po jepet sot nga Shqiparët. Dhe Shqiparët presin gjithë bashme pa dyrim që rrugtimit politik të Metës t'jepet shkarkimi shumë pritur. Një rrugtim t'il, fare mirë mund t'a konsideroja si fundin i një njeriu. Por sa e mendoj një gjithë t'il, pyes vetën, a kanë fund këta njerëz? T'jemi sinqert me ju, e mendoj se pavarësisht zakonshme së tyre, si gjitha qënjet e dobishme t'i vëndi dhe ato t'pa dobishme ka një fund. Të dobishmet janë shqiptarët që roptohen nga mëngjesi deri në darkë, të padobishmet janë iliri dhe pupacët që e mbrojnë atë. E kanë fundin e ndryshëm, të bujshëm ose të pabujshëm, por të jeni të sigur që e kanë një fund. Besoj se secili prej nesh, secili prej jush, lëviz mes faktit se ndëshkimi njerëzve që kanë vjedhur të sotmen, mund vjedhin dhe të nesërmen, vjen e bëhet dominues një jetën tonë. Ky është thelbi i këtij akti. Unë kam një problem të madh sot, e kam me vetën rreth parë dhe pastaj me ju tjerët. Nëse gjatë këtyre viteve jo pak herë u kritikova për vendimet e mia në këtë kuvend, jo pak herë u kritikova nga miqtë, jo pak herë u kritikova nga mediat, sot dua t'i bëj një nder vetes dhe shoqërisë. Pasi besoj fort se duhet mendojmë sot për të jetuar nesër, dhe për ta mbyllur me veten time, dua t'i kthej përgjigje dilemës që parashtrova. Kur kam pasur mundësi të ndryshoj kahjen time, vetëm ditën që kuptova se kam fuqi për t'imaginuar. Prandaj, ju them gjithme, që e vetëmja mundësi për të ndryshuar kahjen është të imaginoni të nesërmen. Unë të nesër e imaginoj pa një president që na turpron. E imaginoj me një sistem drejtësie që merë forcën dhe peshën e ti të vërtet, që nuk të ndohet as nga oficet dhe as nga frika e pushtetit, që se kalp do të as militantizmi dhe as fuqia e paras si që mund bëhet me ca kokë radhota shkundra që mund vinë sot në favor të njeriut të dështuar totalisht sistemin politik shqiptar. Qfar do t'i thuash i lirit që harron presidentin dhe del sekretar partije në fushat? Ky përvece është shkeles permanent i ligjit shqiptar na turpron dhe për para botës. Na shëndoron në një popull imbesil. Kush është i lirë meta? Është njeriu simbol i korrupsionit vendit tonë, dhe nuk duhet harruar kjo të dashur miq. Ai ka forcën kërcënoj, ka edhe forcën të denigroj disa prej nesh, të na nxjerrë mediokër, pa dobishëm, ushtar të diramës, por ai s'do të ketë kur forcën nga friksoj. Këto s'do ta ketë kur. Prandaj, një vot pro shkarkimit i Lirmetës është një vot pro të ardhmes europiane të vendit tonë, të ardhmes të vendit tonë dhe të fëmijëve tonë. Ilir Meta do të mundohet nga denigroj për sëri, se cilin për nesh me sejaminet e ti, me mediat e ti, e do të nëzirë pisjollat nga brezi dhe të qëlloj kundrejt nesh pa mshirë. Këtë duhet a dini, po kush nuk është gjakosur për ndërtimin e së ardhmes, ngritja drejt së ardhmes të lë pa frymë ku njeriu ka mritur në maj, madje dhe zemra rezikon pushoj. Por ama s'duhet harruar se shpirti bjen paqe pasi ka shtruar rrugën drejt të ardhmes dhe për brezat e tjerë. Të dënosh Ilir Metën si njeri dhe si frym nuk mund t'i bësh nder më të madh t'i kombi. Me dënimin e ti mbaron epoka e elefantëve të korrupsionit. Ne duhet t'i japim një mesazh ati, mesazhin se demokracia nuk mbrohet me ushtar. Është i vetmi sistem në botë që nuk mbrohet me ushtar. Me ushtar mund mbrohet tirania, me ushtar mund mbrohet diktatura, grushtet e shtetit, gjullurdit e tjera, por jo demokracia e vendit. Demokracinë e mbron ligji, rregulli dhe fryma pozitive. Ne duhet i themi Ilir Metës se parlamenti nuk është i bandë, si që ka dëshirë ta quaj ai, dhe do të thotë që është instaluar në luftë kundra ti.
pasi ne nuk kemi se çfarë të mbrojmë tjetër përveç se dignitetit personal duke votuar kundra atë njeri. As nuk kemi vjedhur dhe as nuk kemi vrar. Nuk kemi vjedhur për të ardhur në pushtet dhe pastaj të vrasim për të mbajtur pushtetin që fituam përmes vjedhjes. Nuk erdhëm nga krimi për të prodhuar krim. Pastaj në gjithë të histori ka një ngjarje tjetër. Ne nuk do të lejojmë të shkojmë në Europë si shqiptar korruptuar. Kjo qeveri integrimin e vendit nuk duhet ta shohë si diplomaci, por si një çështje të brendshme për të përmbushur kriteret që në fakt nuk janë kritere, por kushte që shqiptarët i kanë vendosur politikës. Nuk ka asnjë alibi që sot dhe asnjë pretendim që Europa nuk na ka pranuar. Europa nuk paragjikon shqiptarët, por politikanët e kapur nga krimi, politikanët që janë prej padrejtësive, që nuk ka një ekonomi dhe një cilësi të tregut punës. Europa ka shpenzuar miliarda euro për të zgjidhur këto çështje, por ne nuk kemi bërë aq sa duhet. Ka ardhur koha të themi të vërtetën siç është. Kundërshtarët e integrimit Shqipëri janë politikanët, elita politike dhe shumë prej tyre kanë qenë në këtë sallë dhe do të vinë shtator prapë në këtë sallë. Duhet ta ndajmë mendjen se Shqipëria nuk do të integrohet në Europë derisa fondet do të vidhen dhe korrupsioni do të qëndrojë në nivel lart. Ka ardhur koha të veprojmë, të ndoshkojmë elefantët e korrupsionit sa nuk është vonë, apo siç thuhet andej nga stanet që vizitoni Lirmeta kur të ka marrë fera uratën s'ka zgjidhje të erë. Shqiptarët presin sot nga ne të reflektojmë dhe të shërbejmë atyre. Sot çdo vot pro shkarkimit i Lirmetës është vot në shërbim të brezave dhe të ardhes tonë. Zoti e bekof Shqipërinë, Zoti i bekof shqiptarët. Ju faleminderit. Fjala për Elenën, gjyqën.